إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، تجثى فلندريمت مرنيوهت لفدريمت ذادريمتونا إتاكون الله جل جلاله. Atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër pas Allahut i cili meriton të adhurohet me të drejtë. Dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe dërguar i tij. Të nderuar vëllezër, në xhuman e kaluar kemi trajtuar atë pjesën përmbyllëse që ka të bëjë me përgjigjen e duhur që duhet ta japim në varr se cila ka qenë feja jonë. Dhe pa dyshim se gjitha ato që kemi trajtuar dhe kemi përmendur kanë nevojë edhe për trajtime më të detajzuara edhe më të shkoqitura. Mirë po, do të vazhdojmë sot me lejen e Allahu Gjallu Gjallu në pyetjen e tretë që meleku apo melekët i a bëjnë gjitha njeriu që varroset. Dhe kjo është nga sprovat e varrit që ne si besimtar duhet të pregaditemi ta kalojmë me sukses. Andaj pyetja parë ishte kush është Zoti yt, dhe mësuam se si duhet të përgatitem për dhënë përgjigje. Dhe pyetja e dytë është cila ka qenë feja jote dhe kemi mësuar se si duhet dhënë përgjigje. Ndërsa pyetja e tretë është ky njeri që e kemi dërguar kush është? Çka din ti për të? Çka thua ti për të? Besimtari ka një përgjigje të saktë, të qëndrueshme dhe stabile. Se ai është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe ai është i dërguari i Allahut. Por sikur që kemi përmend në dy pikat e kaluara edhe në këtë pikë edhe në këtë pyetje për dhënë përgjigje të ndërruazër, duhet njeriu me jetu në bazë kësaj përgjigje. Dhe duhet që të përgatitet që nga kjo botë për dhënë përgjigjen e duhur natën e varrit të tij. Andaj ne përballë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kemi shumë gjëra që duhet të dimë. Mirë po, unë këtë pikë do të trajtoj për mes dy pikave kryesore. E para është besimin te. Duhet të dimë se kur themi se kemi besuar në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si dërguar i Allahut, çfarë nën kupton kjo? Dhe çfarë përfshin në vetën e tij ky besim? Dhe pika e dy që duhet ta trajtojmë është pas këtyre besimeve dhe pas kësaj tërësie të besimit në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çfarë i obligohemi ne këtij të dërguari? Ky besim ndaj tij asnjë obligime, asnjë detyra e kështu me radhë. Sepërket besimit në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, të nderuar Lazar, ky besim përfshin disa obligime. Pika e parë këtij besimi është të besojmë bindshëm dhe paluhatshëm se këtë njeri i quajtur Muhamedi i biri Abdullahut, këtë njeri e ka dërgu Zotë i Gjellë Gjellaluhu. Ai nuk flet nga teket e ti, nuk është i vetë shpalur, por është i dërguar i Zotit. Allahu Gjellaluhu e ka dërguar që njerëzve të amësën besimin dhe të gjitha ato që Zotë i kërkën nga krijesat e ti. Dhe gjithashtu në kodrat të këti besimi bën pjesë se i dërguar i sallallahu alaihi wasallam të nderuar Lazar është i dërguar i Allahut dhe është i dërguari i fundit i Allahut. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: "Wala nabiyya ba'di", nuk ka pejgamber pas meje. Andaj çdo kush që pretendon
apo beson në profecinë ndokujt, në pejgamberllëkun e ndokujt, pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e ka rënuar tërësisht besimin në Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Nga se nuk bashkohen të dyjat. Prandaj është obligim të besojmë bindshëm dhe paluatshëm se ai është i dërguari i fundit. Me te, me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhallahu ala përmbylli karavanin e pejgamberisë. Filloi herët në rënjët e njerëzimit atje, tek Ademi alaihi salam, tek Nuhi alaihi salam, dhe kështu ky karavan zgjatë shekuj e shekuj me radhë, duke dërguar Allahu pejgamber dhe duke zbritur libra, dhe u përmbyll ky mision i dërgimit dhe i pejgamberllokut me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Në kuadër të këtij besimi përfshihet gjithashtu të ndërlozër se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në kumtimin e shpalljes dhe në përcjelljen e mësimeve të Allahu xhalla xhelalu është i pagabushëm, nuk harran, nuk gabon. Mirë po përcjell atë që Zoti ja shpall në mënyrën më precize, më sakt, më të vërtet, më të plot. Andaj tërë atë që Zoti ja ka thënë e ka përcjell me besnikri. Nuk ka fshin nga ja asgjë, nuk ka harruan nga ja asgjë, nuk ka gabuar në transmitim dhe përcjellën në asgjë. Dhe kjo është bindja jonë. Dhe kjo është pjesë përbërse e besimit në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kur ne dëgjojmë dhe bindemi përmes rrugëve të sakta dhe transmetimeve të vërteta se një thënje e ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ne bindemi se kjo thënje është realisht shpallje nga Zoti. Ai nuk flet nga vetja e tij, sikur që kemi thënë disa herë. Por Zoti xhallahu ala i shpall. Dhe gjithashtu ajo që e ka përcjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është e tëra që Zoti e ka kërku për neve. Nuk e ka vequ me këtë dije pejgamberi më askën që të mshef diç apo të veçon dikën me këtë dije. U apërcoli këtë dije dhe këtë shpallje ashabëve të tij, besnik, shokëve të tij të sinqert dhe të devotshëm, të cilët pastaj me përpikri dhe besnikri ja kumtuan dhe ja përcjellën besimtarëve më tutje derisa arriti tek një shpallje e pastër, si kur që Zotë Gjellore a shpalli Muhammedit sallallahu alaihi sallam. Prandaj, pejgamberi alaihi sallatu wa sallam në hutbën lam të mirëse dhe në fjalimin lam të mirës drejtuar besimtarve në haqin e ti të fundit, ku i drejtuar besimtarve me disa porosim madhështore, ndër tjera ju drejtuar Allahu Gjellewala që dëshman se aj e ka kumtuar me precizitet dhe saktësi plot misionin që Zoti Gjellore e bësaj. Andaj i tha Allah me helbe lëgd, o Zot, a e qova misionin fund, a e përcola shpallën si duhet, dhe Zoti Gjellore ju përgjigj me ajet i cilë është dhe përmbyllje këti misionin dhe tha el jau me ekmeltu lekum dinekum u atmemtu alikum ni'meti u araditu lekum un islam e dina. Në kërkes në pejgamberit sallallahu alaihi sallam dhe në pyetjen e tij se a e përcolla si duhet, a e përmbusha misionin si duhet, Zoti ju përgjigj me ajat që ne e këndojmë sot e kësaj dite. Dhe do të këndohet din kiamet përgjigje Allahu xhallahu ala për plotësimin e kësaj feje dhe përmbushjen e misionit nga ana e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Sot el yawma akmaltu lakum dinakum. Sot në këtë ditë, në ditën kur qëndronte para besimtarëve Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sot në këtë dit u aplëcova ju e fene juaj. Nuk keni nevoj me shtun të e astë pak sëni nga ja, është e plot. Të gjitha i keni branda saj, tëra që ju duhet juve është branda saj. U atmem të alejkum një mëti, dhe duke plëcuar fen e përmbusha begatin time nda jush. U raditu lëkum unë islam e dina, dhe Zotit tha jam i knaqër që islamit të jetë feja e juaj. Andaj i dërguari sallallahu alaihi wasallam me besnikri të ndërua lazer dhe me saktësi dhe me sinceritet përcoli të gjitha ato që Zoti Gjellori obligoj, dhe ne i bindemi kësaj dhe punojmë në bas të kësaj.
Nuk mund të nasil askur diçka tjetër, duke menduar se janë disa porazite fshehura që i ka dit dikush e dikush si ka dit. Ishte i hapur, ishte publik pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Madje nuk ka figur në bot të ndërullazër. Nuk ka figur në bot, nuk ka personalitet, nuk ka njëri në bot që biografia ti dhe jeta e ti është më e hapur, është më publike, më e njohur se jeta e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Sa ka njerëz me autoritet dhe me ndikim këtë dunja që kanë shkuar, e kanë ardhë, e do të vinë, mirë po, ajo që dihet për ta është shumë e seleksionuar, është shumë e kufizuar, nuk dim na për të rjetën e tyne. Dim dërsa për jetën publike, për jo për jetën private. Dim për një periudhë tjetës, për jo për tërë periudhën, e kështu më radhë. Ndërsa për pejgamberin, sallallahu alajhi wasallam, ishte i hapur, ne dim edhe atë pjesën intime dhe shumë private tjetës ti, nga se ishte mësim. Prandaj nuk fshehu asgjë. Ishte i hapur për të mësuar të gjithë. Prandaj na mbetet neve që të besojmë kështu, do të mësojmë mësimet e tij. Dhe pika tjera që do të trajtojmë në pjesën e dytë, që kanë të bëjnë me besimin tonë në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ai që kështu beson në pejgamberin alaihi salatu wasalam, me këto pika që i përmend dhe të tjera që mund t'i përmendim, e ka plotësuar besimin e tij në Muhammedin alaihi salatu wasalam. Ai që e ka plotësuar besimin te si duhet, me lejen e Allahu xhallahu ala, kur të pyetet në varr për të, ai do të din çfarë do të thotë. Ai do të din si të përgjigjet, nga se e njeh këtë njeri, i ka njohur pikat e besimit të dhe i ka njohur obligime që i ka pasë në dajti. Allah Gjellewal në bëf pasuas të dejen dhe të drejt të rrugës e ti. Dhe Zotë Gjellewal në mundësof me e njohë si duhet këtë pejgamber dhe të besojmë drejt në te. Dhe në natën e varit kur të pyetemi për te të japim për një duhur se a i ka qenë me të vërtet i dërguar i Allahot. Kërkoni falin nga Allah nga së Allah shfarës. Dhe është mëshiruas, e kulu kauli hadha, wa stakfirullah li walakum, fa stakfiruhu innehu huwa l-gafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalu s-salati wa tammu t-teslim, ala khayri khalqillahi ajma'in, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabih, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të ndërlazër, nga kërkesët e besimit në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, krahas asaj që përmenda se është i dërguari i Allahut dhe është i dërguari i fundit i Allahut, dhe se ai me besnikëri dhe me sinqeritet dhe pa gabueshmëri e përcolli misionin, e përcolli misionin e Zotit xhallahu ala dhe shpallën që Zoti ja ngarkoi, nga kërkesat e këtij besimi gjithashtu ne të besojmë se kemi për obligim të ndjekim rrugën e tij. E kemë për obligim që të ndjekim mësimin e ti dhe porosit dhe udhëzimet e ti. Dhe ti jemi të bindur se nuk mund të arrijet dashuria Allahut dhe nuk mund të plotësohet besimin Allah ndryshe për rënd qofë se kalën ka rruga e ti. Prandaj, dy janë shtyllat kryesore dhe më të mëdha që e përbëjnë kuptimin e islamit. Këtu dy shtylla janë: nuk e adhurim asken pas Allahut, nuk i bëjmë Allahut shok në adhurim, dhe gjithashtot nuk e adhurim Allahut ndryshe pas si ku në kam su Allahu. E si në kam su Allahu me adhuru? Për mes Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Gjellewala thot në Kur'an: kul in kuntum të hibbun Allah, fët të bi'uni ju hbibkum Allah, o jaghfir lekum dhunubekum. Allahu Gjellewala thot: thuaj, nëse ju e dëni Allahun, nëse ju besoni në Allahun drejt, atëherë, cila është përgjigje praktike e kësaj deklarate? In kuntum të hibbun Allah, nëse e doni Allahun, fët të biuni. Ndjekeni rrugën time, ndjekeni rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mësimet e ti, porosit e ti, e gjitha ato që kanë të bëjnë me misionin dhe shpallën që Zoti ja dha. Nga se është e ndërlidhur ngushtë besimin të me zbërthimin praktik dhe dëshmin praktike të këti besimit, duke ndjekur mësimin e ti dhe udhëzimet e ti. Mirë po, qëfar përfshijet të ndërru dhe zërë, qëfar përfshijet në këtë, do të mësojmë në hutbën e ardhshme. Dhe për fund, pika e fund e këti besimi është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke qenë i dërguar i fundit, është i dërguar për të gjithë njerëzit dhe për të gjitha kohrat.
Nuk është pejgamber i arabëve, absolutisht. E as një popull i botë i veçantë. Ai është vërtet se ishte arab. Ishte vërtet se ai e fliste gjuhën arabe, se është dashur me fol me një gjuhë të botës. Mirë po, si pejgamber dhe si mësime që erdhi me to, të gjithë njerëzit kanë obligim me ndjek. Dhe me ardhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam derogohen të gjitha shpallët e mëhershme. Andaj po tishte Musa alaihi salam gjallë si pejgamber, kishte me braktis misionin e tij dhe me ndjekë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Edhe Isa alaihi salam po tishte kështu gjallë, do ta ndiqte kë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Çdo pejgamber në tokë e ka pas për obligim, në qoftë se e takon pejgamberin alaihi salatu wasallam, me ndjek, nga se ai është dërëgu si gjitha shpallët mërshme, dhe verzioni që aj irdhi me te është verzioni që Zotë Gjellore përzjodhi dhe është i knaqër që njerëzit të jetojnë dhe të besojnë në basë të ti. Andaj, si duhet me e pasu dhe qëfar obligimi kemi ndajti, do të mësojmë me lejnë Allah Gjellore në gjumane arshme. Dere atere lusim Allah Gjellore që të naruan nga gjdo e keqe, të nëmbron nga gjdo keqëbërës dhe ziliqar. Zotë Gjellore të nejap të mbarën. E lusë Allah në madhnua të naruan nga fatkecit, veçanërisht nga këto lajmet me dëvërtet shqecuese të termeteve të shumë ta që pëndodhin për rrëthnesh e që Zotin eve për na kursën dhe për naruan për tyne. Lusë Allah në naruan dhe të nëmbron nga gjithë fatkeci dhe sprov që mund të në rëzikon në jetën ton, në besimin ton, në shëndetin ton, në mirqenjen ton, në gjithë ato që kanë të bëjnë me jetën ton në këtë botë, dhe Zotin e lusën këtë botë në jap të mira, dhe në botën tjetër të nëjëpë Allahut mira dhe Allahut në ruan nga zjarë i gjëhnemit. Inna Allahe vë melaiketu i sallun ala nëbi. Ja e juha ledhine amunë sallu alaihi vë sallimu teslima. Allahumë salli ala Muhammedin vë ala Ali Muhammed. Kama sallajt ala Ibrahime vë ala Ali Ibrahime. Inneke fil alemin hamidun mejid. Allahumë barik ala Muhammedin vë ala Ali Muhammed. Kama barakt ala Ibrahime vë ala Ali Ibrahime. Inneke fil alemin hamidun mejid. Ibad Allah. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله